Dojmërje për gruat ti një femër, një minuta, dojmërje për gruat ti një femër që fatkeqësisht do i kishte dalë. Po apo jo? Jo vetëm u përgjigje. Ja, ja, ja. Përgjigjet prase. Tek vetja jo. Tek vetja jo. Jo se ty të duket normale, thamë në Shqipja. Eriola, te e vesh vajtë, Eriola, thomi do të mërje. Po pra, po është tragedi këtë, po them, po të mos e bëj si diçka normale. Nuk është diçka normale, është fatke, që ka probleme. Po është fundi botës, thashme, nuk është normale që dali video. Janë ordinera, janë knysha, ata që i bëjnë këto. Po këtë po theme, po nuk po them që është fundi botës që doli kjova. Ma dëgjova, ma bëri një pyetje. Po. Të kthej përgjigje. E para, nuk është fundi i botës të dalë një video. Më dëgjosh, do të jap një kontekst. Ky është motivim, është motivim. Do jap një kontekst. Më dëgjoni tani. Do jap një kontekst për këtë që po them. Mos u mërzitni. Është shumë normale, i thash me partneren tënde ose me partnerin të ndodhin këto. Ai vetëm mund të jetë një ordiner. Çfarë do lloj forme ta nxjerrë pa dashin një shoku ti jetë, nuk e bën një njerëz normal për të rishë pse. Po kjo është pra ashtu po them, po jo të vrasin vetëm, më dëgjo tani. Tani ti bëre një pyetje tjetër. Po. Na ka dhënë rasti kemi njëjt dhe goca të këqija dhe shumë goca të mira. Mua personalisht, në raport me seksin të po njëri ta përgjigje se nat nat. Jo, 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 më djoku të te keqe morë se u gënjyre. Po të dalë një opozitor i lehtë. Por ju të jeni jo gota të qija, gota të qija. Po dëgjoj ti kjo tani, gota në sensin e përdala, si ta themi si e thoni ju kështu, e kupton? Më dëgjoj ta, po gota të qija. Që shem jo Manush, jo në sjellje me të. Atë ke marr për gruat se ka bërë gojore dhe zëre se. Zë një rast jo konkret, s'ka rast konkret, po të zë një shembull. Ose një shembull tamam. Mund të jetë lidhur dikush, një gocë është lidhur me një mashkull që është ordiner, bi gjosh xhi, ka të gjitha, ka 3 vjet, po është dashuruar dhe arrin ndarjen me këtë person. Arrin ndarjen. Po ndërkohë është në thelb është shumë gocë e mirë, ndër ka të gjitha të mira, e kupton? Ti krijon një lidhje dhe del një video mbas 10 vjetësh apo 5 vjetësh. Nuk do të thotë se i nxori ai ordineri videon ti ta ndash atë, o Eriola. Jo, ajo do doja të di. Po ti je jo.